Për ti, atë aspekt, edhe, ja? Okay. Vitet dytë, unë jam jurist dhe e shikoj që kjo çështje me këtë video që u transmetua, është e dështuar që sot. E dështuar. Në qovë se ju do të cilin në rivëmëndi apo në kujtesën tuaj, vidjen e ish ministri të ramet past Zotit Prifti, me një drejtus të një partije. Drejtan Prifti, ish, pa. Po pra, drejtan Prifti. Ishte një video e cila ishte pëthoj se live, dori rezultati zero, madje gjukate e lartë, e konsideroj këtë video jo të përdorsh. Në rasti konkret, kjo video na jep një tablo ndryshe si profesionist dhe pedagog që jam i së drejtës penale. Me këtë video, në qofë se ne do të quajmë Alma Tën apo Alma K, si e ka ajo, do të konsiderojmë si një viktim në Tojnësa, e ka përgjithësi penale. Ajo vetë? Ajo ka përgjithësi penale. Në ushtrim, ndikimi, e cila që në bazë vitit 2021 ka ndryshuar ushtrimin ndikimit, pavarësisht ardhjes e rezultati. Pra, rezultati ishe fitimi tendri, në rasti konkret, kur ti propozon, kërkon, kryerin e një marveshje, pavarësisht ardhjes së pasojës, je subjekt për vepër penale ushtrim ndikimi. I bëtë një pyetje mandit në lidhje me lekët, sa, sepse kjo vepër ndahet deri në 500.000 të vjetra, është një paragraf, mbi 500.000 është një paragraf tjetër që pavarësisht nuk të shpëton. Dhe këtë lloj deklarime që tregojnë vetë përgjegjësinë nuk mund të përdoren nesër. Dgjoni me kujdes, ti lëm emocionet gazetareske, ti lëm emocionet e popullit. Ne po themi çfarë përmban ligjin.